Shpjegimi që Kryeministri Edi Rama i dha rikthimi të tensionuve në kufirin mes Kosovët dhe Serbis është marveshja ende e panën shkruar nga Kryeministri Albin Kurti dhe Presidenti Serb Aleksandr Vucic që të shonë në normalizimin e mardhënive mes dy vëndeva. Ky konflikt aty ka një arsye e cila në këndvështrimin tim mund të ishte shmangu kretësishtë, nuk është të treguo problemeve konkrete. Këta krytarë komunë është zgjedhur me 1% të popullësis, ndërkoj që 99% e komunitetit aty nuk e kanë votuar e ndijen të pa përfajsuar. Por thelbi është që ka një marveshje që duhet përmbyllur, njëja reciproke që është diçka i ashtë zakonshme dhe ka një hezitim për të arritur këtë marveshje që prodhon këto situata. Vendosin e ushtri Serbe në gaj dishmërit e lartë të shterake, Edi Rama i quajt i shfaqe dhe forcës e saj për bala saj ndërkomtare i dha zero pik. Kjo është të më e pabesueshme e politikës së brendshme, sepse ushtria Serbe në kufi të Kosovës ka një fuqitë e barabart me zero. është njësoj si ushtria Meksikane të shfaqe në kufi me shtetet e bashkuarat të Amerikës qëfar mund të bëj, me gjithë respektin e mundshëm, sepse e dua Meksikën, por qëfar mund të bëj, azje, absolutisht azje, ka të bëj vete me politikën e brendshme, ka shumë të lidhur me politikën e brendshme dhe me atë qëfar ndodhë në kufiri me Kosovën. Pjesmarës në konferencën e sigurisë në Slovaki, dy kreministra da i Shqipëriz dhe Macedonisë e Veriut, kritikua bashkimin Europian për mbështetjen financiare, si vende kandidate për antarësim, Rama dhe Kovacevski, i grokojnë bashkimit Europian, që të rizë mbështetjen në grante dhe ato, mos tjenë të dedikuara për procese teknike, por për investime të rëndësishme në funksion të përmbushjes së standarteve të gorkuara nga vetë Europa e bashkuar.